për të gjithë ju që jeni të pasionuar pas makaronave, i pëlqenin shumë atë. Ne sot po japim tradita dhe mënyra të tjera të gatimit që janë pastat e ftohta. Po realizojmë disa receta në studio, në klipe dhe më pas do të kemi gati edhe një pjatë të mirë të mirë. Bledi Boçi është shefi që na është bashkuar me ne në studio. Kjo do të jetë receta e dytë që do të na servirë. Si fillim na ka dhënë një pasta të ftohtë shumë interesante me një salcë e cila mbetet për të vlerësuar dhe për të mbajtur mend, duke qenë se ishte shumë interesante mënyra se si u realizua. Megjithatë, do bëjmë një pastë të dytë për sa i përket gjithmonë tek pastat e ftohta, apo jo? Patjetër. Kjo do jetë pastë e shkurtër këtë herë. Do jetë fusili. Që do të ketë brokoli, do ketë një dressing me borzilok, limon, vaj ulliri, dressing i thjeshtë mund të bëhet edhe në shtëpi. Do ketë qep të kuqe, spec të kuq, spec jeshil, do të thjesht me perime. Bukur shumë. Do të jetë një pjatë pranverore, pranverore, zyra dhe ka mënyrën se si do të servohet. Me shumë perime, më pëlqen dhe mënyra se si ti e vendosur perimet të gjitha bashkë, siç janë ashtu. Po. Ashtu më pëlqen edhe mua ti mbaj në shtëpi. Brokoli vetëm 1 minutë zierje në ujin që vlon. Dhe e kemi gati, sepse do të përmbaj edhe brokoli. Një pastë e ftohtë mund të jetë shumë e mirë edhe me kungull. Dhe ndërkohë, shoh që po përdor vetëm perimet në pastat e tua. Po, perimet dhe me, frutat. Meqë është stino. Edhe duhet i përshtatemi. Edhe me që janë sallat më shumë. Po, me që janë sallat. Tani më thuaj disa kombinime që mund të kenë në përmbajtje mishin këto pasta të ftohta. Se peshkun ton e përdorim. Mund të kenë tonin, mund të kenë bacon, ndonjë lloj prosciutto tjetër. Po, mund të përmbaj karkalecat e ftohtë të gatuar. Po, karkalecat. Mishin e pulës dhe fileton e pulës thjesht të zier. Mund ta përdori, po. Mirë. Ja, ta kanë ftohtë, ta kanë bërë aku. Faleminderit. Ja, dhe brokoli gati. Ndërkohë, ju dëgjova që po diskutonin për përket peshkut ton. Nuk e dija një edhe, po mua m'pëlqen shumë pastat e ftohta me ton, me ullin, dhe ishte një zgjidhje perfekte. Edhe me pomodorini borzilok. Po. Ndërkohë që receta tipike e pastave të ftohta është ajo me domate, me borzilok, me mozzarella, me vaj ulliri. Ne kemi vënë edhe vajin edhe ullin. Dhe kjo është një nga pjatat tipike. Dhe kjo për gjitha që janë kurioze është një recetë që e ka bërë Njeza për para se të fillonim emisione. Tha sot jam në qef, më lini të gatuaj dhe në realizoj një pasta shumë të mirë për para se të fillonim. Pa. Më vjen mirë Njeza që... Për më njëz unë ha pasta. Më vjen mirë që u mori jo të materializoj të të gatuar. Interesante. Ate limon, kripi per, ishtëm qik borzilok të freskët. Dhe bëjmë dressing, marinimi. Ama italianët kur han makaronat i marinojnë ato edhe kur janë të ngrota, i edhin atë vajin e ullirit me erza ose pa erza, po vaj ullirit njerë ekstra i virgjër, edhe para se të hanë, edhe pse kanë salsën, ja hedhin. Ja hedhin, prop. A një dressing, po e bën me limon, vaj ulliri, dressing i thjesh, po. Kripi per, edhe borzilok. Edhe borzilok, po. Sa të mirë. Dressing është gati. Pasta që janë të zirë. Në para. Jo, sa pun kemi në njëzë të presim perimet dhe të edhim brokoli. Pështojmë brokoli. Po sa kolla i bëhe, no? Shumë mirë. E ke vërë? Shumë mirë. Nuk i kalon në prej që të zjejnë, i hjedhë këtë, i hjedhë atë, jo. Në formë si që bënë salatën, bënë edhe pasat e ftohta. Tani, a mund të veprojmë ne duke i zirë për para makaronat, po, dhe duke i lënë në frigorifer gjysëm të zjera, po, dhe të kemi gati gjatë të stinës e verës, pranverës, dhe të kthehemi në shtëpi shpejt e shpejt të bëjmë një salatë. Po, mund ta bëjmë? Mund të jetë. Mund të jenë gati. Prapë tek varianti im, shumë që ti mbajmë në frigorifer. Por mirë është që ti zjejmë në momentet dhe ti konsumojmë, sepse duke qëndruar në frigorifer ndoshta mund të forcohet, mund të ikin. Po, mund të thajnë. Shija, kështu që asa e bukur. Shi që farë njërë i da speci, e thyu komplet. Në kur që do ishte piktor tani dhe shikon dhe këtë pjatën, do thashtë... Dhe unë madje do doja në fakt që ti servirë në të mbanim këtu. Po, atë këtë tasë të kujtë kemi, ja? Do shërbet, ja? Shumë bukur. Perfekt. Pra një mix perimesh. Mix perimesh, po themi. Brokoli, speci kuq dhe speci jeshil. Dhe këtu i kemi të gjitha njëzë, edhe qepa e njëmë, edhe bukën edhe gjellën, pra i kemi karbohidratet e dura, kemi lethemi të gjithë proteinat e dura, vitaminat, antioksidantët e këperimet, dhe me një pjatë lethemi kemi mbaruar punë, abe.
kemi vajna ullirit një herë që mos të vim detajeve pastaj që është super, super i shëndetshëm. Super, bashkë me erzat e kombinuara. Kështu që një pjatë e tillë jo gjithasi, gjithasi edhe është çepën e kuqe. Edhe çepën e kuqe, a se këtu tregohet që është fik sallat. Do guxosh ta hedhësh dhe çepën? Mund të qëndroj? Ja, çepo. Kurioz jam anjeza. Të di se si ti ngëllojnë këto makaronat me çep. Më vjen keq që je në dietën tënde me proteina dhe s'ka problem, pa karbohidrate do marrësh. Do marrësh. Çepa e kuqe e ëmbël, e cila nuk djeg. Dhe shion shumë në për salatat ndryshme. Pra, të dashur mish, për ju që ende nuk keni provuar apo guxuar me pastat e ftohta në shtëpi, është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, mjafton të zieni makaronat në ujin që vlon, atë që bëni gjithmonë me pak krip, por të zieni të plota. Shtojmë drasim unë në fund. Ja, se e japim më pas informacion. Shtojmë dresi, i cili është realizuar me krip, piper, limon, dhe vaj ulliri. Vaj ulliri, po. Edhe gjethe borzilogu. Edhe gjethe borzilogu. Tani, po të bëjmë një krahasim me fotot që kemi, ne. Pa. Simbulim në transmedim me pjatën që ke bërë ti. Jam i sigur që kjo jo në fiton, apo jo? Pa. Fix pjata për blog. Shtëm dhe... Pjati kaçkaval. Kaçkaval. Mund t'jetë pjati kaçkaval, mozzarella. Mund t'jetë parmigiano, granos. Pa. Pecorino. Si të doni ju. Dhe e kemi gati? Pasta është gati. Pra në më pak se 7 minuta ne kemi përgatitur një super pjatë. Në qoftë se ne i kemi të zier, brokoli, pastën, bëjmë dressing, është gati. Atëherë çdo gjë është gati. Ja. Po. E po super. Më pëlqen shumë kjo puntata e sotme. Jemi konciz, shkurt edhe me receta shumë shumë praktike mbi të gjitha, për sa kohë kemi parë që realizuar në një kohë shumë të shkurtër. Apo jo. Edhe joshës, ndërkohë që po thoja pak më parë mënyrën se si realizohen pastat e ftohta dhe janë vërtet shumë të shijshme. Sugjerojmë pra për të gjithë ju që ende nuk i keni provuar, ti bëni në shtëpi thjesht kalimin makaronave në zierje dhe Bledi mund të na sqarojë edhe më shumë. Kombinimet që bëhen janë ato që janë zakonisht tek sallata, me domaten e freskët të prerë, edhe me kastravecin, borziloku, vaj ullirit, domatet, peshkuton, misër, ullinj, kapari, siç kemi përdorur ne, gjethemente. Ka pesto, edhe vetëm me pesto. Ka disa mënyra dhe ka koma më shumë mënyra ka nëpërmjet tipit që ne do ndjekim vetëm pas pak. Njëza disa lloje të ndryshme pasta të ftohta. Po si fillim do të falenderojmë Bledin që ishte me ne në studio. Faleminderit për rrugën që ke bërë, për recetat që na dhurove dhe me gjithë që ishte kaq i shpejt. Faleminderit shumë. Të lumshin duart. Faleminderit. Ndjekim të tjera receta. Jemi duke folur për pastat e ftohta dhe është pikërisht stina e duhur për të eksperimentuar në kuzhinë me këtë lloj ushqimi, pasi është shumë i lehtë për organizmin, por gjithashtu i kombinuar me produkte ndryshme mund të realizohet edhe një pakt shumë i mirë detoksi. Për këtë do të flasim sot me Abin, i cili është shef kuzhine dhe e takojmë sa herë kemi nevojë për këshillat tuaj, Abi. Falenderojmë shumë që na mirëpret në restorant. Faleminderit juve. Sikurse e lançuam, ne sot po trajtojmë pastat e ftohta, por si fillim nga ndryshojmë pastat e ftohta nga ato të ngrohta apo vetëm fakti që ato janë të ftohta me produkte të ftohta? Të vesh procesit gatimit që ato kanë janë të ndryshme nga njëra tjetra, ne me pastat e ftohta mund të eksperimentojmë akoma më tepër në produktet që do të shtojmë, do të kemi mundësi që të improvisojmë edhe në moment, jo të bazohemi vetëm te gjërat që jemi mësuar tradicionale. Do duke qenë se është edhe stina tani që na ofron akoma më tepër produkte, kemi akoma më tepër mundësi për të përgatitur akoma më shumë gjëra. Edhe më shumë receta. Nga ndryshon nga përgatitja e pastave tradicionale, zierja e pastave të ftohta? Përpost që këto shërbejnë të ftohta, nuk kalohen procesi këtyre, nuk kalohen tigan, që bëhet salca e ngrohtë. Këto mundi pasi kemi zierë, do të procesi zierjes që mund të jetë edhe ke pjesa, mund të fuzim edhe pjesa e lëndëve, gjithmonë varet në kërkesat e klientëve. Po që është edhe pjesë e kësaj, për zierje e gjitha produkteve, bëhet e gjitha në marinimi produkteve, bëhet e gjitha në proces të ftohtë, jo në tigan, në proces të ngrohtë. Tani si e bëni që nuk ngjisin makaronat? Duke përdorur yndyrën, shumë pak yndyrë, nuk është problem kjo pjesë. Në moment gjalp vaj ulliri varet se ç'a preferohet. Në momentin që i zihem, i heqim dhe vendosim në ujë të ftohtë, kështu që ndalohet edhe procesi i zierjes. Po. Edhe i kalojmë edhe me shumë pak vaj. Dhe ajo pjesa që nuk ngjisin. Ja, edhe një sekret tjetër se si të bëjmë që makaronat mos na ngjitin. Ne sot do të përgatisim tre receta, si fillim do ndajmë me ju dy receta, pastaj do shkëputemi, do kthehemi prapë recetën e tretë. Ndërkohë që kemi dy tabaka shumë ngjyrshe, nga do t'ja fillojmë? Për këtë pjatë ne do na duhen farfalet, lakat e Brukselit, pesto e pancharit që ne kemi përgatitur më parë, qepë kuqe, avokado, kemi takin ose prosciutto në gjelidetit, trangull, karrot, kungull edhe bajame feta.
Fantastike, një pjatë shumë gjyshme dhe me perime destina, si dhe shto. Tani cili është procedura, apo do të presi i përgatisim e të jetë në gjitha një pjatë madhe. Okay. Atje, fillem me... Marim një tas në cilin dhe bëjmë pjesën e marinimit gjitha produkteve. Pra produkte duhet të marinohen si fillim më pas të vendosen në pasta? Nuk është problem, mund të dhe ti marinohesh në fund fare të gjitha. Okay. Dhe më dhe duke qënë se pasta të fillim mishë të kemi zgjire edhe me pak krip që të thithin edhe ato kripën të kenë, jo vetëm në marinimin e fundit që të dhjapim pastës. Mund të e quajmë të lloj pasta me zarzavate, me perime, shumë gjyshe. Si do t'ja vijë emrin nëse do t'ja servire një klienti? Duke qenë se ne do jetë theksuar ngjyra e panxharit, ngjyra e kuqe e fortë e panxharit, nuk e di, ndoshta një pastë roze. Roze? Po, mund të shkonte një emër i tillë, pastë roze. Kështu po e quajmë pra, por cila e parë është pastë roze. Vazhdojmë me qepën. Po, një qep të kuqe për t'i ndryshuar edhe për t'i dhënë akoma më tepër t'i përshtatur pjatës që neve kemi. Tani unë kam parë shumë shpesh duke takuar shumë shefa kuzhine që ju e përdorni shumë këtë qepën e kuqe. Është thjesht për ngjyrë apo ka ndonjë sekret tjetër që nuk e ka ajo qepa e zakonshme e bardha ose e verdha? Më tepër për ngjyrë. Më përshtatshme më përshtatshme më jep më tepër ngjyrë pjatës. Nuk është se ka ndonjë sekret. Të e prisim dhe lakën e Brukselit. Me lakën e Brukselit mund të preferim edhe mund të azdje. Dhe të pyresja për këta. Por edhe mund të përdojrim edhe të pazirë. Mund të konsumojmë edhe të gjallë, nëse mund të themi kështu. Përbërës në Tiganë, nuk do quaj më pasta eftot? Jo, sepse ne të pasta eftot, nësë dhe të përdojnë në Tiganë, trangulli nuk mund të përdojnë. Trangulli nuk kalohet në proces skuqja për zdjerje. Një pjesë e kësajt, që kejë mundësi akon më të tjerë, ke pasta të fresë, mund të përdojnë edhe produktet cilat nuk mund të kalohet në proces të ngrotë. Okej, që kështu po e shëndrojmë që të mund të tasi. Tërë, edhim pasta e zdjerë. Këto pastat e shkurtra janë më ideale për pastat e ftohta? Nuk është problem, unë përdorim çdo lloj paste. Më përdor edhe linguini italiane? Po, në kombinime nga më të ndryshmet. Për pjesat aty, duke qenë se janë pastat gjata, mund të përdorim edhe prerje të ndryshme, domethënë prerje julienne, që ta kemi edhe akoma më domethënë të kombinuar akoma më. Sigurisht më të bukur pastat. Atyre, do të hedhim tek pasta, do të hedhim pak pesto panxhari, cilën kemi përgatitur. Më parë? E po tani nuk mund të akalosh kështu. Tani me qëpare ke përgatit këtë pesën e panxharit? Gjitha që janë ndjekin dhe dojnë që po mire hobi, po si e ka bërë? Pesën e panxharit është përgatitur me bajame, me parmegjano, vaj ulliri, edhe pak ullin, shumë pak ullin. A, për të kaluar gjitha në blender në pas? Në blender, pa. Gjitha janë fluruar në blender. Dhe mori një gjurë fantastike. Arsyeja sepse unë e bëra këte kështu. Doja që ti marinoja pasat edhe perime që të dishtu me pas më stamarin, më stathitin komitet në gjyrën e panxharit, për që të ruajnë edhe ato sa do pak në gjyrën e tyre.
Atëherë do të hedhim pak karrot në fije. Dhe së fundmi, pak bajam e feta. Kjo ishte sallata e parë. E më e thjesht nga çfarë mendonim në fakt. Janë përbërës shumë të thjesht, mjafton që të zihemi makaronat e kemi kështu një vak vërtet shumë të shëndetshëm edhe shumë të shijshëm. Po pse jo për ta bërë edhe për drekë, për darkë. Patjetër. Për ta ushtruar natyrën tonë. Shumë e përshtatshme. Kjo ishte tamam një batçe në pjatë, me shumë ngjyra, shumë e këndshme, po ndërkohë ne do të vijojmë me recetën tjetër që përbërësit i kemi në ato tabakan aty apo jo. Pasta fusilje. Po. Apo në formë spirale, si që mund të quajmë ndryshe. Me çfarë do t'i gatuajmë këtë pastë? Atëherë, këtë lloj paste do ta gatuajmë me baza e marinimit për këtë pastë do jetë pesto e burziloku, edhe do jenë në produkte të tjera që është bizelia, shega, jashishat, mistri i ëmbël, brokoli gjysmë i zier, prosciutto crudo edhe kërpudha champignon. Sërish shumë pranverore dhe më shumë ngjyra. Nga do t'ja nisim? Atëherë do fillojmë po prapë me përgatitjen e gjitha perimeve, duke qenë se këtu te kjo pjatë nuk kemi shumë perime për të prerë. Marrim një tas marinimi sërish. Brokolin ke gatuar pak, më thënë. Brokoli është gjysmë i zier. Që kështu ruan dhe vlera të ushqyese. Kërpudha champignon në këtë rast do ta përdorim të pa tiganisur, do ta marrim të gjallë siç është. Mund të konsumohet i gjallë? Po. Është goxha e shijshme dhe e gjallë. Thjesht do heqim lëkurën sipërfaqësore. Vazhdojmë me përzierjen e pastës, me pesën që kemi përgatitur më parë me burzilok të freskët, me stika të pishe, me djath parmezano, vaj olliri, krip piper. Atëherë, njëtën procedurë si pak më parë, edhim pastën. E marinojmë me
edhe prosciutto. Po flasim për makaronat e ftohta, të cilat janë një zgjidhje shumë e mirë e një vakti gjatë të stinës së pranverës, por edhe stinës së verës për të freskuar në formën e sallatës. Në studio kam mbërritur Anila Kalleshi, nutricioniste, e cila do të na flasë për vlerat. Të ftohta apo të ngrohta kur vjen puna tek vlerat, besoj që janë një lloj. Apo jo. Ama se si shijojmë pasaj është trupi ynë ka nevojë për makronutrient, për karbohidrate, yndyrna dhe proteina. Natyrisht karbohidratet ne i marrim në mënyrën më të mirë të mundshme tek makaronat, tek pastat, për cilat duhet patjetër që të konsumohen qoftë një herë në ditë ndoshta, një herë në dy ditë duhen konsumuar patjetër për të marrë sasinë e karbohidrateve të nevojshme. Këtë e kam këshill kështu individuale. Unë kam hequr bukën, nuk ha bukë. Më bën më mirë makaronat një herë në dy ditë? Trupi ynë ka nevojë për karbohidrate. Nëse i thua këtë, ai nuk do ndalet tani. Si merr në ato, do të thon ti, u shikoj sepse ti je kthyer në një tip proteinik, por gjithsesi trupi ka nevojë për karbohidrate. Dhe sasia e duhur e tyre kryesisht merret nga dritrat, për të marrë dhe vitaminat dhe mineralet të cilat janë me bollok në këto produkte. Por gjithmonë duke pasur parasysh në përzgjedhjen e tyre. Nëse ne do zgjedhim një produkt integral, kuptohet se vlerat do jenë maksimale. Nëse ne do marrim një pasta e cila është procesuar, është përpunuar dhe nuk është se ka vitaminat dhe minerale, kuptohet që ti ke marrë kalori boshe, pra ke marrë kilogram të tepërta, pa u kujdesur për shëndetin tënd. Sepse në rastin kur këto makarona janë të bardha, të procesuara, të përpunuara, duhet kemi parasysh që indeksi glicemik i sheqerit në gjak e kemi më të rritur. Pra rritet më njëherë sheqeri në gjak duke krijuar një bllokim dhe frenim të proceseve metabolike. Kjo është ideja pse ne këshillojmë që të konsumojmë kryesisht produkte integrale për të marrë vlera maksimale ushqyese. Atëherë ne kemi makaronat integrale, por nga ajo që përshojmë gjatë ditës së sotme dhe që arrim në një rezultat, mund të themi që makaronat e ftohta janë më të shëndetshme se makaronat e ngrohta, duke qenë se servire në formën e sallatës dhe mund të kombinohen thjesht makaronat e zjera me pak mozzarella, me domate, me borzilok dhe mund të servirin ashtu të ftohta ose për shembull me peshkun ton. Pra pa i kaluar në tigan. Zakonisht në dimër nuk është se janë të këshilluara shumë, sepse në dimër trupi ka nevojë për të rritur temperaturën e brendshme të organizmit dhe ato makaronat e ngrohta të shijojnë dhe janë më të shijshme. Nëse tani në përgjithësi më të freskuar, për të qenë më të lidhur ndoshta me ushqimin dhe për të pasur një formë trupore shumë mirë, gjithashtu edhe pse jo në momentet kur ne ikim në piknik, në plazh, ne mund t'i përdorim këto produkte të ftohta, kështu pa ndjera të ftojen, siç mund të ishte një makaron i ngrohtë i cili serviret në mënyrë në restorant apo në shtëpi. A është e njëjta gjë nëse ne i bëjmë pastat e ngrohta, i fusim frigorifer dhe mund t'i quajmë pastat të ftohta? Nuk nga reagimi nuk qen nga njëjta. Ideja e pastave të ftohta është që ti mund të kesh kombinime pafund të ndryshme. Kuptohet, baza e këtyre kombinimeve është bazë vegetale, pra me perime, mund të jetë bazë me bazë peshku ose me bazë mishi. Por në vlerë, nëse ne flasim për vlerët ushqyese të një pjate makaroni, duhet kemi parasysh në përbërësi që ne fusim brenda. Nëse ne përdorim produkte të cilat janë të procesuara, produkte të cilat kanë kalori boshe, pra nuk kanë vlera ushqyese dhe rrisin vlerën kalorike të tyre. Salca të gatshme, pana apo produkte të tjera të cilat gjalpi për shembull, i cili i rrit vlerën kalorike pjatës, pra marrim kalori të tepërta pa marrë ndoshta vlera ushqyese të mirëfillta, kuptohet që këtë të mirë kanë këto makaronat që servirën si sallata me vajin e ullirit ekstra të virgjër në sipërfaqe dhe evitojmë gjalpin. Vegetare kryesisht më shumë sepse përmbajnë vajin e ullirit i cili është duhet të jetë edhe ai i përzgjedhur ndërmjet vajrave të ndryshëm, duhet të jetë vaj ekstra i virgjër. Pra duke marrë vërtet mund marrim 70 kalori nga një lugë që ne do i hedhim në pjatë, por që do kishim vlera maksimale me acid yndyror omega 3 dhe me vitamina dhe minerale të tjera. Si është më e mirë atë zjejmë në makaronat, janë al dente apo të zjera fort? Domethënë di që ka një ndryshim shumë të madh mes njëra tjetrës. Kur bëhet fjalë për al dente, pra kemi një rritje të indeksit glicemik më të avashtë. Pra nuk kemi një rritje të sheqerit të menjëhershme në organizëm kur ne i kemi siç e kemi në rastin kur janë të zjera shumë. Përveç asaj në sistemin e tretjes është më mirë që ushqimi të jetë al dente, pra të përpunohet
më shumë në gojën tonë se sa të kalojmë një herë, siç është ai që është i butë, i qullur dhe të kalojmë një herë. Por këtë shpesh herë në studimet e fundit paktën që jepen vazhdimisht janë që ushqimi duhet të jetë sa më pak i përpunuar, sa më i gjallë që të ketë fibra, të ketë enzima, mos jenë të shkatruara plotësisht fibrat e enzimave dhe gjithashtu dhëmbët janë bërë për të përpunuar ushqimin dhe jo për të kaluar siç janë në formën e pureve që janë më të lehta dhe më të thjeshta për të kaluar. Ekziston në fakt ekziston një lloj legjende urbane që makaronat të shëndoshin. Kaq shumë kalorike janë makaronat, çfarë të shëndosh në dietë? Jo, nuk është se makaronat kanë shumë kalori. Përkundrazi, thash, nëse ne përgjithë një produkt integral, kuptohet që ajo rritje e sheqerit në gjak, ajo e cila ndoshta e dënon makaronin si produkt, është më avasht, por nëse ne shohim një pjatë me makarona, pjatët e makaronave kaloritë të ndryshojnë në sajtë të përbërësve që ne përdorim. Nëse ne të përdorim salsa të ndryshme të cilat kanë kalori të tepërta, majonezat, panën e cila shoqërohet shumë shpesh, prosciutet, sallamet, pra janë produktet të cilat ne i ofrojmë. Nëse ne kemi një makaron me domate të vogla, me borzilok, kuptohet që kemi produkte shumë të mira brenda dhe për të shikoni kaloritë e saj janë shumë të vogla. Nëse ne kemi me kunguj, me patollxhane, pra nëse kemi me kapari, me ullinj, siç e kemi bërë me pesto, pra ne nuk është se marrim shumë kalori. Dhe kjo e bën makaronin e penalizon ndoshta në mënyrën se si gatuhet. Nëse kemi vërtet një ekspert i cili na jep vlera ushqyese në atë produkt që ne na ofron, kuptohet pra, që thjesht unë, domethënë, jo unë, por shumica e njerëzve din gabim të faktin që po ta hash makarona shëndosh. Duhet të bësh kujdes në mënyrën se si përgatitet. Italianët janë shumë të dobët. Dhe çdo ditë shumë makarona dhe i konsumojnë. Dhe si konsumojnë si fjalë të parë në vend të supës, po. Por ajo çfarë, nëse i ti je një person aktiv, nëse ti bën një aktivitet fizik, nëse ti lëviz shumë, natyrisht që ajo pjatë dhe ai porcion nuk është asgjë. Ne shqiptarët i mësuar të mbushim pjatat plot. Ndoshta ky është problemi që ndoshta nana penalizon gjithmonë, duke thënë që një pjatë makarona gjithmonë është joshëse. Sa duhet të sasia që duhet të ham? Sepse ju thatë pak më parë që një herë në dy ditë edhe sugjerohen të hajnë. Atëherë që sugjerohen. Unë mbaj mend kur kam ngrënë makarona për herë të fundit, me të drejtë. Trupi duhet marri çdo ditë 55% karbohidrate, 35% proteina dhe 15% yndyrna. Dhe nëse ne arrim ta kontrollojmë këtë gjë. Ti merr shumë proteina, po, pra, sepse po më ndilin llogaritë mia. Ti po bën dietën ketogjenike, sepse je pak a shumë proteinik dhe okay, të duhet për formimin e muskujve, por mirë është ti je i sigurt që karbohidratet janë shumë të rëndësishme për në organizëm. Është diçka që është miratuar nga dhe studiuar organizmi botëror. Megjithatë, kur vjen puna tek intoleranca, ku e gjejnë veten njerëzit që janë intolerant, le të themi tek pjesa e pastave? Është një lloj si po patjetër që mund ta përdorin njerëzit intolerantë ndaj glutenit bëhet fjalë, sepse gluteni është proteina e cila gjendet tek makaronat, kryesisht tek drithrat dhe që shumë shpesh është prezent në intolerancën e personave të ndryshëm. Tashmë edhe sëmundja e celiakisë është një ndër sëmundjet më të fuqishme, do thoja. Avionet të tëra në spitalesh janë të mbushur me njerëz celiak, të cilët kanë intolerancë të mërshme ndaj glutenit dhe kjo është e përjetshme, por gjithsesi duhet të themi që tashmë industria ka prodhuar produkte të cilat janë pa gluten, të cilat përsëri për këta persona që janë intolerant mund t'i konsumojnë pa frikë nëse dhe produktet që përdoren brenda përveç pastës do të jenë pa gluten. Bëhet fjalë për salcat e ndryshme sepse shumë gluteni është i përfshirë në shumë produkte, kështu që po të shmangen ato salcat e gatshme të cilat përmbajnë gluten, po të shmangen produkte të tjera, prosciutat për shkakun që mund të jenë me shtesa gluteni. Nuk do kisha asnjë problem në konsumimin e makaronave dhe pastave të ftohta. Po kur vjen puna tek fëmijët, duhet i ushqejmë ata me idenë që pasta konsumohet, domethënë makaronat konsumohen edhe të ftohta, mos duket e çuditshme, mos thonë se zakonisht me bifat pse s'ma ngrof kur ne bëjmë ndonjëherë. A duhet t'ja le të themi t'ja shërbejmë si një recetë, a ka ndonjë problem? Patjetër që mund t'ja shërbejmë dhe natyrisht nuk është se do bëjmë gabim, përkundrazi. Do fillojmë të mësojmë me shije të reja, do fillojmë të mësojmë sepse edhe produktet që përdorim brenda në pastat e ftohta pothuajse janë gjysmë krudo, freskëta, po, të papërpunuara. Të papërpunuara dhe ne do të fillojmë të mësojmë një regjim të shëndetshëm të ushqyerit, pra duke u kthyer në tendencat e reja ndoshta që janë tashmë, që ushqimet duhet të jenë sa më pak të procesuara, sa më pak të përpunuara, sa më pak të gatuara. Nuk bëjmë gabim me që jemi tek makaronat, që i japim fëmijëve sepse shohim që një nga ushqimet më të preferuara janë makaronat dhe po thuaj se çdo dark një makarona me pana proshut, mamat nuk murojnë t'ja bëjnë fëmijëve. Bëjnë mirë apo bëjnë keq? Para viteve 90 në Shqipëri, ushqimi bazë kryesor dhe që gjendeshe me bollëk
i vetmi ndoshta që gjendeshe me bullek ishte buka edhe makarona. Dhe knejsia më e madhe ishte kur hanim makarona dhe kur dilte ai sallami, kombinimi i makaronave me gjarë të sallamit. Në mentalitetin shqiptar, duke pasur parasysh që jo të gjitha familjet kishin mundësi të konsumonin ushqime pafund, pra të konsumonin pjatë parë, të dytë, të tretë, nuk ekzistonte mundësia dhe ajo familje që konsumonte dhe sallatën ishte një luks shumë i madh ndoshta. Dhe duke pasur parasysh këtë gjë, përpiqeshin dhe i mbushnin ato pjatat plot me makarona dhe ushqimi i parë, i fundit, i dytë, i tretë dhe i fundit ishte makaroni. Në këtë periudhë jemi ne, unë të paktën, jemi brezi që akoma jemi të mësuar që pjatat duhet të mbusheshin plot. Pa. Pra është ky brez që jemi mësuar me këtë mënyrë ushqyerit. Nëse ne do të mbushim pjatën, aq sa e ke mbushur ti anjes, nëse do jetë në atë madhësi, natyrisht që absolutisht nuk do kishte asnjë lloj probleme, as për fëmijët, as për moshat e treta, as për gresht të zëna, nuk do kishte problem që të konsumohesh në ditë ajo pjatë. Në atë sensi. A mund të jetë ajo një vakt, domethënë që mund të shoqërohet edhe me një letë me një racion sallate të vogël, mund ta mbyllim në një vakt? Por me një gotë verë të bardhë do të ishte perfekt. Përveç pjesës pijes. Varet se sa se çfarë metabolizmi ka personi, varet se çfarë në çfarë diete është, në çfarë momenti është. Nëse një person do të mbajë dietë, natyrisht mund të konsumojë këtë të shoqëruar me një sallatë. Por nëse do të ushqehet shëndetshëm dhe nëse nevojat për kalori të personit, për shembull për narasin tënd, janë më të mëdha sepse ti konsumon shumë, më shumë aktivitet fizik, je mashkull, ke një gjatësi të caktuar ndryshe nga unë, ke një performancë fizike dhe mendore të lartë. Kuptohet që sasia e konsumimit, nëse ti do ushqeshe me kaq sasi, kuptohet që nuk do ishte mjaftueshme për të mbajtur trumbin tonë. Nuk do arrije të bëj aktivitet fizik. Nuk do arrije të bëj aktivitet fizik, është e padiskutuar. Do kësaj pjate do t'i shtoheshe patjetër mishi ose peshku, të cilët burimi i proteinave që ti i kërkon. Veza mund të ishte. Dhe duke i shtuar këtë vlerë natyrisht ti do kishe marrë sasinë e dur, do ishe në gjendje dhe performancë fizike dhe mendore shumë të mirë. Mirë, besoj kemi thënë gjitha apo jo. Faleminderit shumë që ishe me ne sot. Faleminderit shumë Anil për gjitha informacionet që nuk nguron të na i përcjellësh. Pas studimeve të shumta që bën, na jep gatin neve. Faleminderit. Ndërkohë kemi një recetë tjetër që do ta ndiqni vetëm tani nëpërmjet një klipi. Është një pasta e ftohtë kombinuar me sallatë. Jemi rikthyer sërish me Apin, ku pjesën e parë kemi ndjekur dy receta, një farfale roze dhe tjetra spirale, apo fusili siç mund të quhet, me pesto me borzilok. Ndërkohë që ishin vërtet dy receta shumë të shijshme edhe shumë të lezetshme, i ndoqëm hap pas hapi. Po është shumë thjeshta për t'u përgatitur. Kjo ishte më shumë e rëndësishme në fund të ditës që nuk harxhoni fare kohë duke i përgatitur për borsin. Por tani do kalojmë tjetër recetë shumë interesante që do të shohim pasta me fruta. Po. Çfarë është kjo pasta me fruta që kemi dëgjuar ndonjëherë, me thënë drejtën? Ashtu thamë edhe më parë, me pasta të thonë ndojmë kombinime nga më të ndryshmet. Nuk mjafton të kesh idenë dhe mund të bësh çfarë duash. Na jep dorë të lirë. Patjetër. Si në rastin tonë që do zgjedhim frutat. Po. Në çfarë do i përgatisim? Atëherë në këtë rast ne kemi tortellini, do përdorim pomodorini, mozzarella, shumë pak spinaq, kapri, ullinj. Pastaj kemi frutat moll, portokall, dardh, kemi shegën, kemi edhe frutin e pasionit. Radikion, gjithashtu, ta përdor? Edhe radikion, po. Ok, një kombinimi perimeve me fruta du t'jetë fantastik gjithashtu edhe kjo. Duhet edhe shumë sallata të ndryshme, absolutisht edhe pula është një variant shumë i mirë për të përgatitur. Jam mësuar me diçka të re.
Atyre, vazhdoj me radikën. Bindosëm sërisht në pjatë. Atyre, pomodorinit. Do përpiqemi që të marrim zemrën e portokallit. Tortelinët janë gatuar sikurse dhe pasat e tjera nuk kanë asnjë pikë tjetër. E njëjta procedurë për punimin. Dhe shtojmë edhe pak kokë rrallësh. I hedhim farat e linit. E marinojmë pastën me kripë. Pak piper. Dhe pak rigon. Pashtu do t'i shtrydhëm edhe portokallin cilën e përdorëm më parë, pjesë marinimit. Dhe përdorës një form dressing. Pa. Edhe pak vaj ulliri. Tani e përzijem salatën. Kemi gati, marrim një pjatë në cilën do ta shërbim. Atëherë në këtë moment do t'i shtojmë pak shek. Edhe frutin e pasionit. Ke dhe portokallën? Po. Si do të shtojmë në fund fare. Frutin e pasionit shërben dhe si një formë dressing? Tu ishë se është pak e athët, apo? Po, mund të fusim edhe pjesë e dressingut. Ne më përpara marinuam salatën me lungën e portokallit, është një kombinim shumë i lezetshëm për pjesën e salatës. Atëherë shtojmë edhe zemrën e portokallit, cilën e përftuam pak më parë.
kish edhe pasta e ftohtë me fruta që unë përgatita për ju. Edhe shumë interesante gjithashtu. Vërtet, një pastë e cila mund të kombinohet sikurse në rastet e tjera me shumë pak përbërës. Po, krahas këtyre receptave që ndave me Minnesota, mbi cila është ajo e preferuara e jote? Për këto të treja apo për pjesë? Në përgjithësi për pastat e ftohta. Le të themi pastat që janë të marinuara më së tepërmi me pesto, në duke qenë se kanë akoma më tepër shije. Nuk di, nuk di të të temi, duke qenë se kanë... Pesta e bërzilokut që janë përgatitur sot. E bërë më me qep. Duke qenë se tash është akoma, është gjitha janë shumë mirë, gjitha janë shumë të shijshme, shumë bukura. Po di, kushdo mund ta gjej veten. Bara të shjet gjithsesi. Po në një kombinim tjetër, mjafton që të marrim pasta të hedhim djathë, domate dhe kështu realizojmë edhe një sallat? Patjetër. Me një sallat shumë e thjeshtë në rastin e sallatës marrim sallatën greke ose sallatën fshatit që e njohin gjithë, me domate, qep, djathë bardh. Shtoj makaronat. Shtoj makaronat dhe kemi pastë ftohtë shumë të mirë. Fantastike. Faleminderit shumë Abit. Faleminderit për tre receta që ndave me ne, vërtet shumë interesante. Shumë faleminderit juve. Ju boft mirë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.